Përshëndetje dhe mirë se erdhët edhe një herë në kanalin tim. Sot do përgatisim cheesecake me Kinder Bueno. Është një recetë super e shijshme dhe shumë e lehtë për të përgatitur. Biskotave të thërmuara do ju hedhim gjalpin e shkrirë dhe më pas do i përzim mirë dhe do i vendosim tek tasat e aluminit. Unë kam zgjedhur këto tasa sepse është shumë e thjeshtë që të nxjerrë cheesecake-un jashtë. Do i ngjeshim mirë me dorë dhe më pas do i vendosim në frigorifer ndërkohë që përgatisim kremin. Në një tas do shtojmë mascarponen, do i hedhim dhe panin e ëmbëlsirave dhe do i trazojmë mirë të gjitha bashkë për rreth 2-3 minuta. Do shtojmë gjithashtu dhe sheqerin pluhur, tani ju mund të shtoni më shumë ose më pak sheqer pluhur në varësi të sa të ëmbël e keni dëshirë. Këtu kemi çokoladën Kinder, të cilën do ta shkrim në banjëmari dhe më pas do i shtojmë masës me mascarpone. Dhe një herë të fundit do i përzijmë të gjitha bashkë derisa të përfitohet një masë homogjene, të cilën do ta shtrojmë tek tasat e aluminit. Më pas do shkrim çokoladë në të njëjtën metodë. Unë këtu kam vendosur sërish çokoladë Kinder të shkrirë dhe i kam vendosur në frigorifer derisa është mpiksur. Për të nxjerrë nga tasat është shumë e thjeshtë, mjafton që ta prisni pak anësore dhe më pas tasi shkyhet vetë duke qenë se është aluminit. Nga anët, pasi kemi ndarë racionet, do shtojmë lajthi të bluara, gjithashtu në mes dhe një Kinder, pse jo, dhe ëmbëlsira jon është gati, ju bëth mirë nëse provoni.